Kuptoj. Ardit, nga ana tjetër, nesër pritet nisi Këshilli Kombëtar. Është mbledhja e Këshillit Kombëtar, në fakt pas që vjen pas mbledhjes kryesisë që ishte mbrëmjen e djeshme, ku në një farë mënyrë do të certifikohen ato që u diskutuan dhe u kërkuan ditën e djeshme në kryesi, që ashtu si kundre përmënda, është një riorganizim ose ristrukturim i sektorit organizativ të partisë, që si pas gjitha gjasave do kemi ndarje me 4 rajone, dhe 4 rajone do të drejtohen nga një koordinator, që koordinatori më pas, duke shmangur gjithë pjesën tjetër të strukturës partisë, do të ketë kontaktin e drejt për drejt këshillimor, thuaj, në ata që është diskutuar ditën e djeshme, po kam përshtypje se do jetë më tepër se sa këshillimor roli këtyre 4 koordinatorëve të këtyre 4 rajoneve. Me interes shumë të madh është që në kuvendin e datës, kuvendin e fundit që thirri zoti Berisha në datën 2 dhjetor, është bërë një ndryshim në statut ku i jepet mundësia Këshillit Kombëtar që të ndryshojë statutin. Deri në këto momente, statutin e Partisë Demokratike të rithemelimit që drejtohet nga zotë Beria, jo, Berisha... kretësisht më burë, se të shionë unë nëntari, Këshillit Kombëtar, unë e kam ledzu atë në kongres, se do ishte mirë të sqaroja unë po. E diskutojmë? Jo, këshu si e thua ti. Në raste tepër të jashtëzakonshme. Ky është një rast tepër jashtëzakonshëm. E vlerësove ti pa qenë fare në PD, ëh? Ky është një të keq, ëh. Është i zakonshëm, domethënë ai ta diskutojmë si mund të interpretohet. Në kushtet kur kryetari i partisë mund të jetë me arrest shtëpie, unë mendoj që mund të cilësohet. Mund të cilësohet si një rast i jashtëzakonshëm. Mund të paraprihet. Je i sigurt që do të ketë arrest shtëpie? E di mirë. Tash mund. Nëse më dëgjon me vëmendje, unë jam i kujdesshëm në fjalë që përdor. Kuptoj, se nuk ka shumë. Po flasim me po themi politikisht me shanset më të mëdha të atyre se çfarë pritet të ndodhë. Dhe në informacionet që un kam, nëse ju keni informacione të kundërta, mund të më rrëzoni poshtë dhe unë të rriqet dhe kërkoj ndjesë. Jo, thjesht bëra saktësimin për çfarë. Nëse, okay, mbarojmë. Zoti Gjata, po mirë që jemi te ky saktësimi. Ky momenti i parashikuar si i jashtëzakonshëm. Po s'ka renditë nesër në çim statutin më. Jo, nuk e thashë ndot nesër. Nuk ka unë nisa renditë, mund bëhet se s'ka ndaj. E rëndësishme është që ndryshimi. Ka, për shembull, kjo situatë mund të kesh nevojë për një arsye apo për një tjetër të bëj një ndryshim derisa të vijë kongresi i më i afërt. Ta ratifikohet kongresi më tepër. Po nuk është kjo kryesoria tani. Po cila është kryesoria e këtyre ditëve derisa gjykata të marrë vendimin për organizimin e partisë? Kryesoria e ditëve është për organizimin e partisë. Po përdorin me fati personali zotit Berisha. Po çfarë do ndodh me PD-n me opozitën? Kjo ndaj. Atë pra desha mi thon po nuk desha me ndërprerun, do ndërpreru drejtuesja. Jo. Unë lash. Unë në të dyja ndryhyrjet e mia nuk kam folur dhe pothuajse kam shmangur gjithë debatin për zotin Berisha, pavarësisht se dhe diskutimi aty po shkon. Unë dua të di dhe jam interesuar si qytetar, si gazetar, si i ri në TV. Ti je debatues tani, ajo bën pyetje. Jo, jepi, si vërdo që kemi vënë që çfarë do ndodhë me opozitën. Çfarë? Çfarë do ndodhë me opozitën? Kjo më intereson. Pra nisa më do vënë, pra nisa më do vënë. Berisha mund më interesoj. Si do organizohet? Domethënë, s'më e fort. E mbarove debatin tënd, ke pyetje. Po, e mbyll, okay, e mbyll diskutimin ti me pyetje. Atë më nisi dhe këtë desha ti them që nuk është e rëndësishme kjo. Dhaq. Do ndryshojnë në statuti a çfarë do ndodhi se sa e rëndësishme është situata politike ku jemi. Jo ndryshimi i statutit dhe unë lidh me